do të jemi së bashku sot, sepse do t'japim këshilla praktike, këshilla shumë të vlefshme. Jemi me Aida Rustemaj, një profesioniste, konsulente imazhi, që do të tregojë më tepër pikërisht për temën që kemi përzgjedhur. Aida, mirëmëngjesi, mirë se erdhe në Rreze Dielli. Mirëmëngjesi, kënaqësia ime për të realizuar këtë intervistë me ju. Doja ta fillonim më njëherë nga një pikë rëndësishme që ta kuptojnë edhe publiku, se çfarë është një konsulent e imazhit, çfarë përfshin si le të themi si profesion. Konsulenti i imazhit konsiston në përmirësimin e imazhit, duke i orientuar klientët për të vlerësuar imazhin e tyre dhe për të përfaqësuar dhe reflektuar karakterin në mënyrë më të mirë. Aida, kur flasim për imazhin, besoj se nuk përfshihet vetëm pjesa e të veshurit në mënyrën më të mirë të mundshme, por përfshihen këtu edhe aspekte të tjera, siç është sjellja, gjuha jo verbale. Çfarë duhet të kemi parasysh ata që na ndjekin që duan të kenë një imazh sa më të kuruar përpos pra veshjeve? Çfarë duhet të kemi parasysh tjetër që të duken pra shumë të kuruar, të kenë atë rolin në shoqëri, çfarë do t'i thoja? Patjetër që imazhi është i lidhur sikurse me komunikimin, sikurse me posturën dhe me outfitin, të cilat janë shumë të lidhura zinxhir. Ne mund të themi se në përditshmëri, në kontaktet që kemi me persona, 80% është impakti i parë që ne krijojmë për të kuptuar rëndësinë, për të kuptuar situatën, për të kuptuar dhe profesionin e këtij personi, më pas duke kaluar në biseda ose në diskutime dhe në komunikime me ta. Aida, do doja që tani të më tregoje pak për atë që e nisëm këtë bisedë, pra se si të organizojmë garderobën në mënyrë që të kemi një imazh sa më të kuruar. Patjetër që organizimi i garderobës ka të bëjë me një shumëllojshmëri veshjesh, aksesorësh, të cilët patjetër janë shumë të nevojshëm për garderobën e gjithsesi prej nesh. Ditën e sotme kam përzgjedhur të tregoj disa veshje të cilat janë të bazuara kryesisht tek ngjyrat e tokës, të cilat gjithashtu unë do doja që t'i sugjeroja që gjithë se cili prej nesh ti përmbante në garderobën e vetë, për vetë faktin se ngjyrat e tokës sikur se janë kafja që mund të shikoni, sikur se janë grija, sikur se janë ezeza, duke vijuar edhe me ngjyra pastel, roza pastel, ose kjo ngjyra limoni. Janë ngjyrat të cilat mund të alternohen shumë bukur me njëra tjetrën, janë ngjyrat të cilat nuk duhet të mungojnë asnjëherë në garderobën tonë, pasi mund të alternohen dhe mund të thyen edhe me ngjyra shumë të forta, me ngjyra shpërthyese, sikur se mund të jeni jeshil e fortë, mund të jetë një portokalli, një fuksia. Pra gjithmonë duhet të kemi parasysh që ngjyrat e tokës nuk duhet të mungojnë asnjëherë. Por një prej gjërave të tjera shumë të rëndësishme, të cilat patjetër pas riorganizimit të garderobës, pas selektimit të veshjeve të cilat ne i veshim, jo ato të cilat janë të vjetëruara dhe tashmë nuk përdoren më, ne duhet të kemi parasysh që duhet të kemi edhe aksesorë. Aksesorët janë më së të nevojshëm. Në momentin që ne krijojmë një kombinim, duke alternuar disa ngjyra të njëjtës familje, ne mund të realizojmë një kombinim dhe një thyerje të këtyre ngjyrave me një fulard ose me një byrzylyk shumë të bukur me një ngjyrë krejtësisht të jo të asaj familjeje. Gjithashtu edhe çorapet të ngjyrave të ndryshme, të cilat mund të krijojnë një stil të veçantë dhe është pikërisht ajo stili, sikurse lart përmenda, që të bën të veçantë, të bën të karakterizon, si mund të them. Pra, duhet të fokusohemi gjithmonë tek ngjyrat e tokës, është pjesa që nuk duhet të mungojë në garderobën e gjithë secilit. Ndërkohë, veshjet e vetra janë ato që ndonjëherë prishin imazhin e shumë personave, sepse na vjen keq t'i hedhim, mendojmë që do t'i dalim moda përsëri. Si mund ta rregullojmë këtë pjesën, të gjitha vajzat por edhe zonjat? Duhet të kemi parasysh se veshjet e vjetra, veshjet të cilat ne shpeshherë i palosim në pjesën e mbrapsme të dollapit ose i pozicionojmë në një valixhe. Në momentin që këto veshje të vjetra nuk vishen për dy sezone, atëherë automatikisht duhet që të falen ose duhet që të ndrohen. Unë personalisht, për sa i përket veshjeve të vjetra, në momentin që nuk kalojnë dy sezone, që nuk e përdor, nuk e kombinoj dot më bukur ashtu si thua unë i fal. I fal sepse mundohem që të sjell risi në garderobën time, patjetër duke ndjekur edhe trendet e reja, por gjithmonë duke u bazuar tek ajo çka unë pëlqej, tek ajo çka unë ndihem mirë. Dhe pikërisht është kjo ajo që unë do të fokusohem për të punuar, për të riorganizuar garderobën, për të selektuar veshjet e gjithsecilit prej klientëve të mi, duke i orientuar drejt asaj që ju shkon, drejt asaj patjetër, duke u bazuar edhe tek ajo çka ata pëlqejnë, por në mënyrë që të alternojnë dhe të përfaqësojnë dhe të reflektojnë veten ashtu si ata do ndihen më mirë dhe si do të reflektojnë edhe statusin e tyre. Kemi dëgjuar shpesh herë vajzat që megjithatë edhe pse blejnë pafund veshje, në fund të ditës dalin me shprehje nuk kam çfarë të vesh. Pse ndodh kjo?
Pikërisht, kjo është fjalia e shumë dëgjuar, nuk kam çfarë të vesh. Dhe shpesh herë pa tjetër që koha profesionale, koha familjare në kufizon dhe nuk kanë kohën e dur, janë skeptike, janë jo me ide qarta për të përzjedhur. Mund të kenë veshje shumë të bukura në garderobën e tyre, por për vetë faktin se përtojnë ose neglizhojnë, ndodhë pikërisht edhe kjo fjalia e shumë dëgjuar nuk kam çfarë të vesh. Në momentin që ti ke një riorganizim të mirë të garderobës, në momentin që ti ke një ide të qartë asaj çka ty të shkon dhe të reflekton bukur, gjithmonë ke diçka për të veshur. Kjo është edhe arsyeja pse unë jam këtu për t'i ndihmuar, pasi shumica e femrave, por gjithashtu edhe meshkujve, e kanë këtë problematikë në jetën e përditshme. Si mund ta gjejësh secili vetë në bazë të formave trupore, të ngjyrës së lëkurës, apo dhe komponenteve të tjerë që lidhen së bashku për gjetur veshjen perfekte, ngjyrat perfekte, pra që mund t'i përdorin gjithkohë dhe të duken të kuruar. Patjetër, mund ta japim pak me shembuj konkret, për shembull, cilat janë ato veshje që ti shkon një vajzë me trup të gjatë, për shembull, dhe të holl apo një vajzë tjetër e cila hyn te femrat petit. Atëherë, nuk ka një teori të veçantë për sa i përket kësaj. Në rastin konkret un mund të jem elegante, por më pëlqen shumë që të vesh veshje oversize, sepse më bëjnë që të ndihem shumë herë më mirë, të ndihem e sigurt dhe të ndihem shumë komode me veten time. Dhe më krijon atë stilin tim të veçantë që mund të veçohem apo mund të rreqë vëmendjen diku. Dhe për sa i përket, sikurse ti e lart përmende, për femrat të cilat janë elegante, patjetër që kanë toleranca dhe mund të veshin edhe një fund të ngushtë, mund të veshin edhe një bluzë, një top crop, mund të veshin gjithashtu edhe oversize dhe mund të duken shumë bukur sepse alternohen sikurse me një këpucë klasike por edhe me një. Ndërsa për sa i përket gocave të cilat mund të jenë paksa më të mbushura, duhet të kemi parasysh që duhet të jemi edhe disi të kujdesshëm për të mos ekspozuar linjat në një mënyrë drastike. Pasi të veshë gjërat në ngushta nuk do të thotë se do të dukesh elegante. Pra mund kemi veshje shumë të bukura, të cilat mund të alternohen me oversize, gjithashtu edhe me një top crop, por gjithmonë duke u shoqëruar për shembull me një xhaket në pjesën e lartme dhe të krijon atë elegancën dhe ato linja të cilat ndoshta nuk i ke, por pse jo, ne bëjmë të mundur që të ndihesh e bukur, të ndihesh komode. E me që jemi në sezonin e dimrit ende, besoj që ke disa këshilla që mund t'i japësh vajzave për ngjyrat që janë trend të momentit edhe veshjet që janë trend të momentit. Një ndër gjërat më të rëndësishme që unë duhet të theksoj dhe konceptet që kanë shumica e femrave nuk janë shumë të fokusuar tek ngjyrat, përsa i përket sezonit dimërar. Mua personalisht më pëlqejnë shumë ngjyrat, pavarësisht se është sezon pranverë, sezon verë apo sezon dimri. Më pëlqejnë gjithmonë ngjyrat që të bëjë një explosion të ngjyrave të ndryshme. Ka njerëz të cilët janë shumë skeptik, gjithmonë duke menduar se mua nuk më shkon, gjithmonë duke menduar se nuk është e duhura për stinën e dimrit, por jo domosdoshmërisht se është koha me shi apo se janë temperaturat e ulta, ti nuk mund të luash me ngjyrat, absolutisht. Unë do të sugjeroja që jo gjithmonë të fokusohen tek pantallonat e thjeshta klasike me një pullover shumë të thjeshtë dhe me një pallto sipër, ne mund të luajmë shumë bukur duke veshur një këmishë oversize, të cilën e shoqërojmë me një jelek shumë të bukur oversize, duke veshur një pallto, pra kemi alternime shumë të bukura. Nuk shoh njerëz për shembull që mund të veshin një get me ngjyrë, një ngjyrë bordo ose një ngjyrë mustard, në mënyrë që të thyen atë ngjyrën e errët që mund të kenë kombinuar gjithë outfitin. Pra ky është stili. Stili është ajo që ty të bën të veçantë në një detaj shumë të vogël që të diferencon nga të tjerët. Dhe kjo është pikërisht ajo që dua dhe ti fokusoj dhe ti shty që gjithmonë të marrin këshilla. Të marrin këshilla që të bëjnë pikërisht diferencën dhe të ndihen shumë mirë dhe të veçanta. Aida, nëse mund të na e tregosh në mënyrë praktike për vajzat edhe zonjat që ta kuptojmë më lehtë, për shembull, 2-3 veshje që ti vetë do përdore në zyrë, po pse jo edhe për një pasdite apo për dal diku. A mundemi? Patjetër. Aida është gati me veshjen e parë, le ta shohim se çfarë ka përzgjedhur. Aida, veshja që ke përzgjedhur, mund na shpjegosh pak, është një veshje që do ta vishe në punë për të dalë diku me shoqet? Atëherë, veshja e parë që unë kam përzgjedhur është një veshje praktike, e cila mund të vishet sikurse në ambientet e zyrës, por gjithashtu edhe në ambientet kur keni dalë me shoqërinë tuaj. Pra kam përzgjedhur një pantallon
me një gjatësi deri te kavilja, e cila është e kombinuar me një palqizme gjata, duke qenë edhe se temperaturat janë të ulta, e kombinuar me një këmish krem, e cila është sikur se serioze, bërë ashtu edhe klasike, alternuar shumë bukur me pantalloni dhe me qizme e gjatë, dhe gjithashtu i ka vendosur një tirant, e cila është e kombinuar me këmishën e kremit, dhe është shumë e kombinuar bukur në mënyrë që të krijojmë atë stilin e veçantë, sikur se e përmendëm edhe më përpara. Le të shikojmë një veshje tjetër? Patjetër. Jemi me veshjen e dytë. Besoj edhe kjo është një veshje që mund të jetë si për punë, ashtu edhe ndoshta për një kafe me vajzat. Pikërisht, edhe veshja e dytë që unë kam realizuar është në stilin e oversized, që do të thotë e të qenurit komode, dhe ndër veshjet e outfitet që mua më pëlqejnë vërtet shumë, jam munduar që të alternoj një ngjyrë të bukur të ngjyrave të tokës, sikurse thash që duhet gjithmonë të ekzistojnë në garderobën tonë, me një jelek i cili është shumë i ngrohtë për këtë sezon, por që mund të kombinohet shumë bukur edhe me një kapuç, në varësi të gjatësisë së flokëve. Edhe pse në rastin konkret nuk është se më përshtatej shumë, pra është shumë praktike me një këpucë e cila është në harmoni shumë të mirë me pantallonin, gjithashtu edhe me pjesën tjetër të outfitit. Të shohim dhe veshjen e tretë që ti ke përzgjedhur? Kjo është veshja e tretë që besoj është për një natë jashtë, apo jo, ose për një eveniment? Pikërisht, është një fustan i shkurtër, i kombinuar me një tak jo shumë të lartë, por shumë komode, është për të dalë darkave, për të pirë diçka me shoqërinë, dhe mendoj se është një ndër veshjet ose një ndër fustanet që patjetër duhet që gjithsecila prej nesh ta ketë në garderobën e saj, për të qenë përgatitur për situata të ndryshme. Aida, shumë faleminderit që ishe në Reza Dielli dhe ndave këshillat e tua praktike me gjitha vajzat dhe zonjat që kishin dëshirën për të pasur një imazh sa më të kuruar. Faleminderit. Faleminderit juve.